Festat duhet të jenë kohë gëzimi dhe bashkimi, por le ta pranojmë, gjithmonë është dikush në familje që nuk e njeh kufirin. Pyetje për martesën, punën, madje edhe pagën. Dhe në vend që të grindesh, ne ju tregojmë si të përballoni me qetësi situatat për të mos prishur gëzimin e festave. Së pari, nëse ndihesh i stresuar apo i acaruar, është krejt normale. Bëj një pushim të shkurtër, pi diçka ose largohu për pak minuta. Mos i shtyp ndjesit, sepse shpërthimi vjen kur nuk e pret. Vendos kufijtë e qartë. Nëse ke një teze apo një hall që të pyet vazhdimisht se kur do të martohesh, apo një gjyshe që bën komente të pasqyrshme se sa shumë ushqim po konsumon, mos hezito të vendosësh barriera. Një fjali e thjeshtë dhe e sjellshme mjafton. E kuptoj kuriozitetin, por nuk dua ta diskutoj këtë temë tani. Shko vetëm në festa ku ndihesh mirë. Një faktor i zakonshëm i stresit gjatë festave është se ti mundohesh të bësh qefin të gjithëve dhe do që të shkosh kudo. Por jo, shko vetëm aty ku ndihesh mirë dhe nuk të ngacmojnë me pyetje dhe nuk duan ta dinë sa lek merrte puna e re. Nuk ke pse të shkosh të vizitosh shtëpitë e të gjithëfisit. Kur situata bëhet e sikletshme, është momenti për të quar nga tryeza. Mos e shty më, është në rregull të largohesh. Merr kohën tënde për t'u qetësuar. Dhe njëherë stresi të kap në befasi dhe ajo që mund të bësh është të ruash qetësinë, veçanërisht të marrësh kohën e dur për t'u relaksuar. Fli, shiko një film komedi, dëgjo muzikë që të lumturon, ha diçka të mirë dhe mos injoro nevojën e trurit për një pushim. Ndrysho tematikën. E keqja familjarëve nuk dinë kur duhet të ndalojnë me pyetjet. E mira familjarëve shpërqendrohen fare lehtë. Pra zgjidh një temë që ka vëmendjen e familjarëve dhe vijo. Vëzhgo situatën. Nëse gjithçka dështon dhe familjari thjesht nuk e kupton kur duhet të ndaloj dhe këmbgul, thjesht mos fol dhe vëzhgo situatën. Sa më pak të përfshihesh në bisedë, aq më rehat do të lënë. Sillu mirë, përqendrohu te mirësjellja dhe merr parasysh moshën, mendësinë dhe marrëdhënien, por sërish vendos kufi dhe shijo festat sipas mënyrës tënde. Gëzuar festat, miq.